Dysh luftëtar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës janë arrestuar të enjtën dhe të djelën e javës së kaluar nga autoritetet zvicerane me arsyetimin se fletarestët janë lëshuar nga Serbia. Genz Zogaj dhe Albert Spahiu janë dy kosovarët që janë arrestuar në Zvicër, të cilët pritet të ekstradohen për në Serbi. Albert Spahiu ishte arrestuar në banesën e tij në Zyrit të Zvicrës, nën akuzën se ka kryer krime lufte ndaj civilëve serb në dy fshatra të Kosovës. Ndërka Gjend Zoga, i cili me të njëjtin flet aresti ishte ndaluar nga autoritetet franceze në tetor të vitit 2014, aktualisht ndodhet në Burg, ekstradimi të cilit pritet të bëhet gjatë javës. Lidhur me këtë, i kontaktuar nga Tribuna Channel, ministri i drejtësisë Hajreddin Kuçi ka thënë se në çdo rast ata reagojnë në bazë të kompetencave që kanë. Në çdo rast ne reagojmë sipas kompetencave tona dhe me kohë. Ka pasur shumë raste deri më tani që kemi reaguar dhe ka pasur sukses reagimi ynë, është përgjigjur Kuçi. Për të njëjtën çështje është deklaruar edhe ushtruesi i detyrës së ministrit të punëve të jashtme Petrit Selimi. Ai ka thënë se çështjet e arrestimeve me flet arreste të lëshuara nga Serbia janë çështje politike dhe jo ligjore. Ai ka bërë të ditur se MPJ është në kontakt të përhershëm me autoritetet zvicerane që nga momenti i parë i arrestimeve dhe se në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë dhe autoritetet në Zvicër po punojnë për të arritur lirimin e ish luftëtarëve të UÇK-s. E lidhur me arrestimin e Albert Spahiut, kanë reaguar edhe banorët e Opterushës, vend kyn nga vjen Spahiu. Ata kërkojnë lirimin e menjëhershëm të Albert Spahiut, i cili u arrestua nga autoritetet zvicerane. Familja Spahiu ka dhënë gjithçka për Kosovën dhe ky arrestim vetëm sa i rëndon edhe më shumë plagët e kësaj familje, e cila pothuajse humbi të gjithë antarët pikërisht nga kriminalët serb, thuhet në letrën e Këshillit të fshatit Opterush.